Tara Kovaçi, sa të përshëndes. Të përshëndes, dhe ju pak më parë, Reshet e Dendura të shoqëruara me Preshën në disa përfshatrave të bashkisë të Kolonës që janë shënuar ditën e djeshme. Intensiteti më i lartë ka qenë në fshatin turistik të Rehovës dhe fshatrat e tjera të rajës së malit të Gramozit. Burimet e siguruara në fshatin e Rehovës ta kanë bërë të ditur se Reshet e shoqëruara me Preshën kanë zgjatur për më shumë se mbi 30 minuta. Preshi që mësohet se ka shkaktuar dëme të shumta në masën deri në 80%. Prani Preshi ka patur edhe në disa fshatra të Kolçës, por nuk mësohet se ka patur dëme serioze. Në ditën e sotme kemi komunikuar edhe me drejtorinë e buxhetit të qarkut të Kolçës, ku na është për me dje se nga kontrollet të zonën e Ersekës në qytet, në Rehov, Tarje, Tar, Bekov dhe shumë fshatrat e tjera, në bashkëpunim dhe me kryetarët e fshatrave, dëmet janë në perimet, pra si fillim dëmi më i madh është në perimet me përfaqje 10 hektar, ku dëmi ka shkuar 80 deri në 100%, siç janë në domatet, në specat dhe ka ngelur me goditje të rënd. Dhe më pas janë edhe kumbullat, ku 2000 rënjë dhe dëmi ka shkuar 80 deri në 90%, dhe ato ka ngelur po gjithashtu me dëme të rënda. Më pas vjen molla me 2000 rënjë, 89 deri në 90% të dëmtuara dhe frutat e ngelura, siç janë elbi, sipërfaqet 20 hektar, 100% të dëmtuara dhe 30 hektar, 40% të dëmtuara. Më pas 50 hektar dëmi në 20%. Dhe gjithashtu tërshëra me një sipërfaqe prej 50 hektarësh dëmi është 20%. Në Grush sipërfaqe 100 hektar dhe më pas dëmi 30%. Rushi dhe Pirgulla ka shkuar në 80% të rrezuara. Pra ka bërë një dëm me sa po shikojmë Sara të konsiderueshëm duke parë pra edhe me çfarë kanë kultivuar dhe ku kryesisht kemi këtë dëm. Nuk e di, duhet kuptojmë fshatrat ndoshta ku ka patur Breshër. Se Breshër ka shkaktuar dëmin më të madhë, besoj. Po, në mbi 30 minuta që ka pasur gjatë ditës së djeshme, Reshje me intensitet shumë të lartë të Breshërit, ka pasur në Rehov, në Starje, në Pstar dhe në Bejkov. Pra këtë janë disa nga fshatrat që kanë pasur dëmet më të mëdha në buqësi, si që thamë dhe pak më parë, edhe në Perimet, në Zarzavatet, por edhe në Pemtore, në Grur, në Elb dhe në Tërshër. Pra në çdo gjë që është mbjellë në këto katër fshatra, ne që ne sa po përmëndëm, dëmi ka qënë nga 20% minimalisht dhe dëmi 100%, ku ka edhe dëmet të pari të përueshme. Grupet e punës janë gritu në bashkëpunim edhe me kryetarët e fshatrave që në sa po thamë, të fshatrave të Ersekës, por për dëmet që janë të parikuperueshme, nuk e di se si do të funksionojë. Akoma nuk kemi një përgjigje në qoftë se mund të subvencionohen ato dëme pasi janë hektarë dhe të konsiderueshme. E kuptoj, ndërkohë si funksionojnë fermerët e atje, kooperojnë apo janë me parcela apo si biznese familjare, si aktivitet i cili pra mund mos jeti siguruar nëse kemi si kulturë dhe nëse kemi eksperienca të mëparshme, sa asiston ministria në përmjet zyrave, a ndimojnë fermerëve të cilve i është shkaktuar ky dëm i konsiderueshëm që ne e përmendëm së bashku? Po atëherë ne herë pas here kemi sjellë në vëmendje në edicionin informativ të televizionit nacional, por edhe live me ju, se fermerët në qarkun e Korçës nuk punojnë të kooperuar pra bashkë me njëri tjetrin. Është ngritur një herë si ide që mund të bashkëpunojnë dhe duhet të bashkëpunojnë, por jo, edhe subvencionet merren duke pasur mbi 7000 hektar. Pra ka qenë një numër se si duhet funksiononte për të marrë subvencionet nga zyrat e buxhetit të qarkut të Korçës. Pra ne nga drejtoria na është bërë me dije se grupet e punës ditën e sotme janë ngritur pra për të punuar, por ata më shumë punojnë familjarisht, pra nuk janë fermerë të bashkuar. Gjithë se cili punon familjarisht në tokat, në të mbjellat e veta, pra në kulturat që ata duan që më kemë. Ti kësa ke bashkë biseduar me ta ose ke komunikuar në një forma apo në tjetër, na kanë shpresë ose edhe në rrugë zyrtare, a do të ketë ndonjë kompensim paktën për dëmin që është shkaktuar,
Se një pjesë ndoshta mund të kenë marrë edhe kredira, mund të kenë llogaritur që diçka do të shesin, se nuk janë vetëm për konsum familjar. Atëherë, duke marrë shkatë nga hera e fundit, më bësh bisedimet që ne kemi pasur me fermerë, hera e fundit ka qenë breshëri që ka dëmtuar mollë, ne kemi qenë live bashkë me një fermer herën e fundit, dhe ju është thënë se do të ndihmojnë, por nuk ka ardhur asnjë gjë në ndihmë të fermerëve deri më tani. Pra që hera e fundit që breshë ka dëmtuar një sasi të konsiderueshme të frutit të mollës, ku dëmtuan shumë fryta dhe shumë femtore, pra në qarkun e koqës, nuk kanë arritur që të prodhojnë në frutin e mollës. Edhe këtë herë në biseda telefonike që ne kemi pasur me fermerë, ishim me fermerë që kanë pasur dëmet në 100% të mbjellave të tyre, kanë shprehur një mosbesim në lidhje me drejtoritë në qoftë se do të ndihmojnë apo jo. Ata sot i shpresin, ne sot ishim në komunikim, për të thashë dhe parë me drejtorin e bujqësisë të qarkut të Korçës, ku tha se grupet e tjerë ka duke punuar, dhe ne jemi në një pritje të të përgjigjeje më konkrete. Dhe sot funksionojnë pas. Sara, faleminderit për gjithë sa solle në vëmendje. Ngritëm së bashku këtë shqetësim të fermerëve, të cilët janë të prekur si pasojë asaj që ne po konsiderojmë pra fatkeqësi natyrore.